आगे कुरे मर्दने में आगे कुरे मर्दने में यूसन तमाम कर दे इस्ते मारवेस नुक कु कु तोय से कु तो मर्दने दे लेकिन पर नो यूसन कुछ का बे जान बहुत यो जान बहुत यो ये कहता छी ना लेरा तो शेर तो छी ले नुक के कुरे पर्दने में यो से के पर्दने प्रीमे नुक है पेरा दो दो सिकोय पर पेज दी कु तो बे सी ए वर्ड टोंग ताते Do shikojë ta jo. Do shikojë ata. Do shikojë ata. Kush do shikojë? Do shikojë te gjyqi ku të bëhet për 5 ditë. Po pse? Se po bëhet akuzon ty. Se po bëhet akuzon babai? Po. Nuk e akuzovi atë ditë për nesmën vajti. Se nuk thaj atë ditë. Çfarë do të thoshte? Do thoshte atë ditë, pse se nuk thaj atë ditë, do shkonte. Po mirë, pse duhet ta bëj babai këtë për ty? Nuk e di, atën e di ai. A ish baba i juaj biologjik? A jesh baba im kish i vogël edhe më vuri baba tjetër ai mu. Nuk më do të kish në vogël, nuk më do të. Do të më shesi edhe tokë atë. Po nënën kush e ka dhënuar? Nuk e di kush e ka ai edhe plakën time e la, edhe plakën time e la, i bëj xhelos te plaka im. Plaka im 60 vjet, 60 vjet. Greqi po çfarë dënua? Nuk kisha antenuar Greqin. Po çfarë arrestua? Kisha ca apelasi. Çapir, për çfarë? Për kështu kisha apela si që isha pa letra. Për dhunim. Isha edhe pa letra. Ke dhunuar kushërinën tënde? Jo, nuk është e vërtet. Po identitetin kokën pse e fshe? Nuk dua. Kur je i pastër pse mbulohesh? Po i pastër jam. Po pse mbulohesh kur je i pastër? Do më lini rat tash ti ju mu? Po mirë, do të lëm rahat në të pastër. Do më lini rat. Pse mbulohesh kur je i pastër? O shef, do ikim ne, do më lini rat tash ti. Se kam 5 fëmijë, mos më shikoj më gusumi për. Sa fëmijë? Sa fëmijë? 5 fëmijë kam. Je i martuar ti? Jo, po i martuar jam, nuk jam i martuar. Vini rat. Ai lum tatit.